Muzafer Etemi narrëfen për vendlinjen si dhe hapat e para në jetën akademike, të cilët pa dyshim janë hapa interesante. Jam nga një fshat, Selc, shkollën fillore kam kryer atje, pastaj gjimnazin në gjimnazin e Tetovës, 4 vite, dhe me që nuk kishim kush të na sugjeroj ku të shkojmë, ne donim që të shkolloheshim natyrisht. Dhe bashkë me djemë të axhallarëve të mi, vajtëm në Mitrovicë. U regjistruam fillimisht në Mitrovicë, në fakultetin e dzetarisë dhe metalurgjisë, po unë personalisht e vërejta që ai fakultet nuk po më pëlqente ose unë si pëlqeja fakultetit. Ishte një reciprocitet i natyrshëm. Dhe vëreja që duheshte të vazhdoj diçka tjetër. Pas një muaj e gjysëm, ndonë se aty kishte shumë profesor të mirë, të jashtëzakonshëm do thoja, unë tërhoqa nga fakulteti dhe regjistrova shkollën e lartë gjuhëve dhe letërsi shqipe. Me vështirësi të mëdha, atëherë kur u suspendua edhe Universiteti i Prishtinës, arrita që të mbaroj shkollën e lartë, po edhe punë e arsimtarit nuk më pëlqente. Doja diçka tjetër, mendoja që mundem të bëj diçka tjetër. Ai thotë që nga një reklame thjesht që e ka parë në televizion, ka bërë që të aplikon në Fakultetin e Artit Dramaturgjik Dega Aktrim, të cilën e ka mbaruar në vitin 2000, gjenerata e parë në klasën e profesor Sefedin Nuredinit. Një ditë, fati e desh jashtu, shikoja televizor dhe kishte një konkurs në Fakultetin e Aktrimit. Dhe pash që kishte disa vendet lira. Më pëlqeu, sikur ishte një rast i veçantë dhe jetës time. Dhe më thonë, ajo reklama ato e shumë e thjesht, krejt e thjesht, ndikoj në jetën time, ndryshoj kahje në jetës time. Edhe dorëzova dokumentacionin, u pranova në fakultet dhe tani punoj si aktor në teatrin e Tetovës. Ka disa shfaqje të cilat i kanë lënë mbresa Muzafer Etemit, të cilat ai përmend me shumë nostalgji. Ai ka luajtur zhanre të ndryshëm dhe deri tani thotë që publiku kënaqet më shumë kur ai luan komedi. Ka lënë mbresa në jetën time ka qenë në shfaqje e cila është punuar në vitin e tretë. Në shfaqja Othello, kur unë për herë të parë nga bota private një njeriu të thjeshtë u përpoqe të futem në botën një personazhi. Edhe atë në botën një personazhi negativ. Kisha rolin i Jagos. Është siç e dini Jago është sinonimi së keqes. Edhe ka qenë sfida e parë ku ballafaqohesha me rol, me personazh. Më pastaj shfaqja e diplomës ka qenë ajo shfaqje e cila ka lënë mbresa më të mëdha. Mbaroi diploma, vazhduan shfaqje tjera, radhazi, po se cila shfaqje ka pas peshën e saj. Mos harroj të përmendi edhe shfaqjen e vitit të dytë, ka qenë një pjesë e punuar nga Çehovi, një shfaqje, një akteshe. Ne nuk kishim ku të shfaqim shfaqjen këtu, dhe vajtëm në Shkup për para publiku të Shkupit dhe teatrit të Shkupit. Vërtet ishte një mbresje veçantë. Shfaqen e mbajtëm në bodrumin e teatrit të Shkupit dhe çuditërisht ajo sallë u mbush. Ajo që kam mbetur në kujtesën time është janë të qeshurat e disa njerëzve të cilët edhe i njoh. Edhe në ndërkohë mendoja, baba, thua vërtet qesh publiku me ne erdhëm në këtë gjendje që të kënaqim publikun e Shkupit. Unë kisha rolin e Lomovit dhe po thua një kohë të gjatë u fol për atë personazh. Të them të drejtën, nuk dua të veçohem. Nuk dua t'i veçoj këto. Megjithatë, këto zhanre të dramaturgjisë e veçojnë vetë vetiu aktorin. Dhe unë, me sa duket,
gjej shoh tek publiku që kënaqet më shumë kur unë luaj komedi. Thot që po thuaj se se cilja aktor dëshiron më shumë teatrin dhe se filmi kuptohet ndikmon që të bëhe shumë i njohur. Mirë po teatri ka shumë më shumë përqëndrim. Është pikërisht jeta që t'jep një shfaqje teatrore, ndjenja që t'jep skena, drasat e teatrit. Është përjetimi një personazhi. Dhe më thënë, në qofë se ke ta zëmë personazhin e mbretit, ti fillon dhe mbaron si mbret. Ndërka që kjo dalon në film. Ndodhë që mund të gabosh, për shembull, replikën, apo të ndodhë edhe diçka, ndo një problem teknik në film, fiket kamera dhe të stop, fillojmë përsëri. Stop dhe një herë dhe përsëri të deri dhe 10 herë dhe sikur humb ajo ndjenjë shpirtërore, ajo përqendrim që ke në teatr. Në teatr fillon gjendja shpirtërore, pozita e aktorit, pozita fizike, gjendja mentale, emocioni, bioritmi, nervi dhe mbaron me përfundimin e shfaqjes. Ndoshta pikërisht për këtë ne aktorët më shumë e duam teatrin. Megjithatë, jo rallëherë anojmë nga filmi, sepse çuditërisht filmi na bën pak më të njohur me publikun. Sa do që t'jemi modest, në pëlqen kur më shumë njerës në njohin. Në fillim ka qenë skeptik se i përket miniserialit të njohur Hoteli Mihanës, por në fund a i ka pranuar dhe thot që ky serial ka ndihmuar që t'jetë shumë i njohur para publikut. O që ato? Rej be, rej ataj, rej drituat dhe nisi agje. O që ato te ble? Sa i përket serialit Hoteli Mihanës, është një histori interesante për karjerën time. Unë kam disa kolegë në Shkup, me të cilët kemi bashkëpunuar, dhe kur ata e morën këtë iniciativë, erdhen këtu në Tetovë dhe kërkuan që unë të angazhojmë të serial. Unë fillimisht i refuzova, sepse në një farë forme nuk i kam dashur këto serialet, të cilat nuk kanë kurfar qëllimi tjetër përveç thjesht kënaqësi publiku. Mirë po, erdhen për së dyti kolegët e mi, dhe më dukë se kjo punë ishte serioze. Se shpesher ndodhë edhe ofrojnë bashkëpunim edhe ndërpresin e gjysëm, ndërka që kësaj radhe më dukën serioz dhe unë u pajtova që të fillojmë me këtë serial. Natyrisht u konsultova edhe me kolegët e tjerë, po vendosa vetë që t'jem pjesë e këti seriali. Nëse do të pysni, e kam prit atë famë, jo. Nuk e prita këtë buj që bëri ky serial. Interesant, po thuaj se kudo që shkoja, pasi gjiruam natyrisht një 15 epizoda, dhe filluan të në njohin njerëzit, filluan të në japin kafe për pare. Dhe nuk u rritëm mendje, po. Në erdi mirë, pastaj, si gjdo punë, që për fatë keqë nuk jemi maraton, po jemi sprinter, vrapojmë me hovë dhe ndalemin, edhe ajo filloj të stopoj, për fatë keqë për çështje teknike, shumë teknike, dhe e provuam në forma tjera, vazhduam me në antena, prapë se prapë publiku ishte shumë i kënaqur. Me gjitha të, do të them që pjesa organizative kishte pak faj dhe ne dështuam atë. Jo, nuk dështuam, po e ndërprem serial. Aktualisht e kam baruar gjirimin një filmi të metrazhit të shkurt, i cili do të ketë premierë së shpejti. Dhe është i tituluar Fjala, si dhe na zbulon disa nga projektet e tij të ardhshme. Unë sapo kam përfunduar gjirimin e një filmi të metrazhit të shkurt. Është një
një ngjarje interesante, po nuk dua ta shpalos sepse shumë shpejt do kemi premierën e këtij filmi, metrazhit të shkurt. Filmi titullohet Fjala dhe me regji dhe skenar të Arsim Fazlis. Para këtij filmi, metrazhit të shkurt, kemi përfunduar, kam punuar si producent me një film dokumentar, Errësirë që shëndrit, një histori shumë interesante për dy student të magistraturës në fakultetin e drejtësisë, të cilët motër e vllaj janë të verbër. Dhe çuditërisht janë student, një ndër studentët më të mirë të universitetit, dhe është një histori shumë interesante ajo, dhe pati shumë sukses para publikut tetovar. Besoj se ky film do ta bëj rrugën e tij nëpër festivale botërore. Pres që të filloj me projekte tjera, jam në pritje të një shfaqje teatrore ku për herë të parë do të bëj regjinë e shfaqjes. Gjithashtu, vitin e ardhshëm kam një angazhim në film metrazhi gjatë me regji të Kushtin Bekteshit. Edhe një projekt tjetër, të cilin nuk dua ta shpalos, një projekt televiziv, një projekt pak më i madh, po akoma nuk kemi ndonjë kontratë konkrete. Ai ka qenë pjesë një filmi të metrazhit të gjatë në regji të Mit Kopanov, ku ka luajtur rolin kryesor. Filmi është i titulluar Lufta mbaroi. Unë pata fatin të jem pjesë e një filmi metrazhit të gjatë, kinoprojekcion, në regji të regjisorit Mit Kopanov, filmi titullohet Lufta mbaroi. Është një film në cilin unë kam rolin kryesor dhe ky film është gjiruar në Zvicër, në Shkup, në disa pjesë të Shkupit dhe për herë të parë një film shqiptar ku është përdor kamera e teknologjisë së lartë RED me një cilësi mjaft të lartë të fotografisë me një ekip duke përfshi njerëz nga Zvicra, nga Polonia, nga New Yorku, Kanadaja, Peru gjithashtu, Beogradi. Dhe me thënë, i gjithë ekipi ishin të huaj. Dhe unë pata fatin që në këtë projekt të angazhojmë në rolin kryesor. Ishte një provoj shumë e mirë për mua, ishte një shkollë në vete, dhe ndonë se isha i ri në këtë fush, ajo vajti me këmbë të mbarë. Pastaj angazhimet e mia pothuajse rrodhën njëra pas tjetrës. Në fund ai jep një porosi për të gjithë ata të cilët dëshirojnë të merren me aktrim. Është një profesion mjaft interesant. Po është interesante se pothuajse secili njeri në një farë forme dëshiron të bëhet aktor. Në një farë forme dhe në një moment të caktuar. Kur bisedon kështu bisedë të thjesht, po thuaj se secili thot, ej, a mundet të bëj një personazh unë, një rol, kam qef të bëj një rol. Nuk thot bëjmë aktor, po të bëj një rol. Në një farë forme, ekziston brenda çdo njeriu dëshira për të bëj aktor. Po, këj profesion është mjaft interesant, po ka dhe sfidat e ti. Te ne, po thuaj se pak ka perspektivë. Kushtet e bëjnë të veten, ne si aktor teatri, po punojmë, po përpiqemi, mundohemi të mbam kondicionin si fizik ashtu edhe psiqik, po kushtet teknike mungojnë. Mungojnë sallët e teatrit,
Këtu kemi objektin i cili do të ndërtohet dhe ata që do të vinë natyrisht e kanë pak më të lehtë sepse i presin kushte më të mira. Besojmë që do të vinë ditë më të mira, shpresojmë natyrisht dhe po ju them atyre se mund pa hezitim të regjistrojnë fakultetin e aktrimit dhe të bëhen aktor shumë më të mirë se sa jemi ne sot. Muzaffer Etemi është një aktor i suksesshëm, duke qenë pjesë e shumë shfaqjeve teatrale, filmave e kështu me radhë. Dhe padyshim ndihmon që nëpërmjet punës së tij të ngritet niveli kulturor në Maqedoni. 2 3 2 2 3 3 2 3 4 2 3